Mirë mbrëmat në ruar të leshikues të në të vëzë, mirë mbrëmat në miqë për shëndetje, unë jam kërsh Osmani, kosmanë ju flas nga këtu nga Puls 7 në në televizion, mirë si u gjithë gjithë në këtë takim të radhës, këtu në në televizion, ashtu si që kemi qenë bashkarisht në kontakt në përmjet faqës time në Facebook, ju kam njoftuar që këto të redit, unë nuk kam qenë në Shqipëri, pas daljes fundit, pras emisionit fundit live, kam qenë në zonat pran konfliktit në përpjekje për të kuptuar diçka nga lufta e madhe në Ukrajin dhe nga ajo luft e cila do të ketë pasojat të drejt për drejta nga jetët tona. Qëfar kuptova unë atje, qëfar mësova më shumë që nuk e dhja më parë, ku po shkon bota, qëfar po ndodhë në partin demokratike në Shqipëri, qëfar po ndodhë me Sali Berishën, a i ishte rëkëthyër, Uh, a i është rikëthyër tashmë në partijin demokratike, në kryët partijis demokratike, pas një luftë dhe pas një beteje të gjatë me dyërt e blinduarat të lullzim uh, bravo, si që e quan të Berisha, dhe që tashmë ka kërkuar që a i të mos thiret më, apo të mos etiketohet më si lullzim bravo, por si debuteti basha. Qfar po luhet të kulisat e partiz demokratike? Qfar po ndodhë atje? Cila është strategia e sali? për të hequr në ngratën, cila është mardhënja e ti e komplikuar me Amerikanët, shfar po ndodhë me ambasadën Amerikanën të Tiran, përse ata ja kanë zgjedhur që të që të heshti në këto moment, apo janë duke përgatitur uh, zhvillimet të tjera, a ka partit të tjera që priten të lindin për të, të ndarë dhe për të përçar akoma më shumë opozitën, kush janë ato parti? A ka vërtet shoqëri civile të pavarur në Shqipëri, ashtu siç përpiqen të na i servirin një pjesë e madhe e mediave të establishmentit të Tiranës? cila është strategjia e grupit tashme që ka humbur betejen brënda Partisë demokratike, grupi i të dështuarve nëse do, si, do t'i quaj më atyre uh, në mënyrë të tilë, apo grupi i humbësve. Qfar është duke ndodhur në Ukrajin, qfar do të ndodhë atje me të ardhme në me të ardhme në luftës atje, qfar pritet dhe qfar nga pret të gjithë dhe ne. Uh, incineratorët, spaku ka prerë disa fleta arresti sot për disa njerës që janë gjetur të implikuar në aferën mara mëndë se cindra miliona ersh euroshe të incineratorëve. Kush janë kurbanët e radhës që do t'i bëj e për të shpërlar apo për, për, për të risjedhur në sken, për të, për të pastruar apo për të kryer atë vetë pastrimin e e qeveris tashmë shumë të konsumuar dhe shumë të zhytur në afera korupcioni dhe në një mega makineri korupcioni që si pas gjasave uh, po mbulojnë njëri tjetrin uh, njëri pas tjetrit pra. Uh, për të gjitha këto, unë do të ndalem të flasot uh, shumë shkurtimisht uh, për ajsa në lion uh, koha që kemi në dispozicion me këtë emision, Dhe do të përpikim që ti bashkarisht me qëtësi të ndalemi të këtë gjitha ato qështje, të këtë gjitha ato uh, zhvillime të cilat uh, ne nuk na lejojnë të i dëgjojmë në ekranet e tjera. Janë disa qështje të cilat uh, nuk i thonë. Nuk i thonë sepse ata nuk duan që të flitet për to. Nuk i thonë sepse uh, shumë gjëra zbulojnë pjesën tjetër të pa dukshme të zhvillimeve në në ndheun e politikës tiranës, si po përplasën klanet e tiranës, qëfar është duke ndodhur atje me, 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 me këto përplasjet e në ndheshme dhe, dhe, dhe si për tokës pra. Ju e kuptoni të gjithë që shqiptarët ndjekin informacionin që u vjenë nga media, nga portalet dhe pisa më e madhe e këtyre informacioneve vinë në mënyrë të qepur me shumë kujdes nga një regji që ndërore e cila përpikjet vazhdimisht që të kontrolloj njerëzit. Unë do të përpikjem shumë shkurtimisht të ndalem të këtë gjitha këto pika për të, të, të dhën një informacion më tepër, për të dhën një informacion më tepër, një dritare më tepër, ndoshta një kënd vështrim tjetër, ndoshta ditë shka që që ju keni nevoj të dëgjoni dhe të analizoni, ashtu uh, si që jeni mësuar të bëni vazhdimisht, shqiptarët janë prej popujve që vazhdojnë të kenë një vartësi të jeshtë zakonçme, ndaj politikës. Ne konsumojmë shumë politikë. Dhe kjo është e vërteta, por problemi është kur do të vi a i moment që ne shqiptarët të mos e lejojmë vetëm të merret politika me ne, por të merremi ne me politikën. Ë uh, çështja është që ditët e fundit ë uh, ka patur zhvillime të mëdha në kampin e opozitës, zhvillime të cilat uh, na tregojnë të, të gjithëve se gjërat të mëdha janë duke ndodhur atje dhe në këtë vend. Cilat janë këto gjëra që po ndodhin? Ka ende një tentativë me njëherë pas një oftimit të Sali Berishës, se partia demokratike tashmë e kaluar në në ndrejtimin dhe dirigjimin e plotë të Sali Berishës, do të hidhet në protesta dhe në revolta masive kunder qeveris së Edi Ramës, me njëherë ajo që quet shoqëri civile ka vrapuar të shpejtoj dhe ka shpejtuar që të marrë dhe të nisë uh, këto këto revoltat e tjera për çmimet e naftës, për çmimin e vajit dhe duket qartë që është një është një garë e vërtet se kush do ta marrë në patronazh zemëratën e shqiptarëve, që tashmë është evidente. Ë uh, është një zemërat të cilën duhet dikush uh, ta marr, duhet dikush ta ambalazhojë duhet dikush ta paketoj dhe të aservir atë shqiptarve si në formën e një alternative politike që ka përsunim të largohi këto qeveri që është dhe të siedh një qeveri ndryshe. Qështja është se me njëherë pas njoftimit të berishës për nisjen e aksionit të protestave nga opozita, dolon qunat dhe gocat e shoqërisë civile dhe than jo, do të bëjmë në protestë këta qunat dhe gocat e pavaru nga politika, ne kemi rënd dakor që nuk janë të pavaru. Nuk janë të pavaru, sepse vin nga një parti politike. Dhe ajo është një smathuri, ne kemi thënë. Dhe askush nuk mundet të na i shesë ne si apolitike, si lëvizje jo politike. Vin nga një smathuri. Vin nga lëvizje dhe nga organizatat të tjera të financuara nga spekulantit gjërësorës. Bukur shumë ne duhet të athemi shqiptarve të gjitha këto, në mënyrë që ata të mos uh, uh, gënjehen dhe ata të mos shgënjehen. Të bëhen protesta, pa tjetër që të bëhen protesta. Nga shoqëria civile, nga nismathurje, nga partia demokratike, lësëhia, pëshaja, pra cila do parti që të bëj, le të bëj, por të mos thonë që këto janë protesta apolitike, sepse kjo është talje me inteligencën e njerëzve. Kjo është talje me inteligencën, me minimumin e inteligencës së njerëzve. Dhe ne nuk do të alejojmë këto që të ndodhë, qoftë në raport të drejt për drejt me ne, por qoftë dhe me publiko shqiptarë, të cilin nuk ka të drejta talë as ta fyë eskush duke ju paracitur, apo duke ju shfaqur si nisëm e pavarur, jo politike, dhe ky është skenari, kjo është regjia të cilën e ka përgatitur, e kanë përgatitur të gjitha studiot e tiranës, dhe ata përpishen që të bëjnë shqiptarët për butale. Në shqiptarët mund t'jën të varfër, janë të vjedhur, janë të grabitur, janë të poshtruar, janë prej 80 vite shpashtetë, Shqiptarët kanë një, një një republik false, tërsisht idiote, që nuk u përket atyre. Ato nuk kanë ata nuk kanë lidhje shpirtërore, emocionale, kulturore, adetare, me këtë republik idiote, të cilën e kanë lënë, e kanë marë pengë, një grusht të përdalësh, të cilët vrapojnë dhe punojnë gjdo ditë, që jo vetëm të kontrollojnë lojën, por të kontrollojnë edhe alternativat politike dhe qasjet politike dhe ky është fataliteti dhe kjo është fatkejsia jonë më e madhe. Dhe ne nuk do të lejojmë që ju të në thoni ne jemi apolitik. Bukur shumë. Rikëthimi i berishës në partin demokratike ka në gjallur një debat të madhë. Pikës pari, a i ka të reguher se një 77 vjeqar, vazhdon të ketë energji dhe fuqi për të ngritur nga hiri, si që e kanë komentuar, dhe për të ngritur nga asgjëja. Pra, pas shkaterimi total, pas gjitha sulmeve, pas gjitha luftimeve, a i tregoj se i adori. Pyetja që gjdo shqiptar bënë sot. Me të drejtë, a nuk ka më shqipria bi dhe bia në nashë? o njerës, që ne të këthejemi prap të shohim Sali Berishën si shpresën e vetë me të kombit, A nuk ka në këtë vënd, djemë dhe vajzat të shkolluar, në Lindje, në Perëndim, në Kinë, në Tajvan, në Amerikë, në, në Zimbabwe, në, në Sri Lanka, në në Republikën Demokratike të Kongos, në Tanzani, në Fransë, në Paris, në Sorbonë, në Oxford e kudo. A ka në këtë vënd binënash të cilët mundën të ashpëtojnë Republikën e shkaterimit dhe të mjerimit? Apo ne jemi një Republikë e cila është e destinuar përjetësisht të drejtohet dhe të qeveriset nga treshja Meta, Berisha, Rama dhe ata vendosin dhe kush janë satelitet e tyre. Kjo është një pyetje që e bëjnë të gjithë shqiptarët sot, mërë ka kjo vënd bura e gra, po s'ka. Unë do ju flas ashtu si që kam folur vazhdimisht, dhe unë ju falenderoj që na përkrahni, më mbështesni dhe që jeni arsye e egzistencës time, dhe për krahasia dhe mbështetja juaj, të cilën uh, me shumë dëshirë do të kërkoja që ta vazhdoni ta bëni bënit besnikërisht siç e keni bërë deri sot, të vazhdoj. Ndaj gjë i rastin t'ju kërkoj ti shpërndani këto mesazhe, sepse nuk do të na lejojnë ti themi pafundësisht, dhe nuk do të na lejojnë në çdo ekran ti themi, sepse prishet skema e kastës. Prishet skema e të mdhërave lart, nuk do të na lën pafundsisht merë një letër dhe një laps, po pi makjato, kafe, çaj, kapuqino, qëfar du ti, mbajtë sa shënime. Sepse nësër mund të jetë vonë, pyetja që lindë është, Qfar do të ndodhë me ne? Ju lutem vazhdo një shkrua komentet, sepse në fund unë do të gjej një minutaj për t'ju këthyër, sepse kam patur pyetje inteligente dhe shumë të rëndësishme. Ajo që ndodh në këtë vënd është, a mundet që këtë vënd nuk ka më shpres përveç Berishës? E vërteta është që në këtë moment, në këtë moment ku jemi, opozita po të regon qartë se i vetëmi person që mundet të bëjnë në lojë zhurme apo në lojë goditje fatale për pushtetin është Sali Berisha. Pse? Se pse të bësh politik në këtë vëndë, miqë, Duhet kesh shumë para, duhet kesh shumë pushtet. ne nuk duhet dhe nuk mund të gënje njëri tjetër. Nuk bëhet partia me facoleta, nuk bëhet opozita pa para, nuk bëhet opozita pa pushtet, pa lidhje, pa mbështetje populore masive. Ju i doni ata ju nuk i do një të rrit, populli ju nuk i do të rrit. Pse nuk i do? Sepse në këtë vënd, ata, atyre u është kriuar për shtypja, që nuk ka mundësi të fitosh, as të kthehesh, as të kesh një partit fort, as të bësh një partit fort, nëse jetë djalë dhe vajzë e shkolluar, por duhet jesh një miljarder. Dhe kjo është arsyeja, që Shqiptarët i kanë sytë o të krama, o të këberisha, o të kmeta, ose të njerëzit që janë shumë pranë të tyre. Sepse ata e dinë që djemë dhe vajzat e ri, që nuk mbëllin do të muhajnë me ato shkollat e tyre të famshme që kanë bëruar, nuk mbajnë do të parti. Nuk mbajnë do të media. A dini sa para duhen për të mbajtur një media në këndë? A dini sa parat duhen për të mbajtën një gazetë në këmë? A dini sa parat duhen për të kontroluar dhe për të hapur deg, partish, organizatash në gjithë Shqiprinë? Dhe Shqiptarët nuk janë të gachëm të paguen për këtë. Sepse ata mendojnë se parat që do të duhen për të shpëtuar ata do të vinë nga ambasadat, do të vinë nga gjërsorës, do të vinë nga të tjera ambasada dhe skuta të organizatës nërkomtare të falimentimit popull. Shqiptarët e dhe kur them shqiptarët, jo të gjithë shqiptarët, por një pjesë dërmuese e tyre besojnë se parat për të shpëtuar ata dhe Republikën e Mjerimit do të vinë nga ambasadat e huaja dhe një pjesë e madhe e shqiptarëve paradoksalisht me ndonë se janë ambasadat e huaja, janë ambasadorët e huaj, veçanërisht Soreka, Jurikim dhe ambasadorët kryesor, të vetmit ata të cilët mundën të financojnë shpëtimin e Republikës, dhe ky është një mendim dhe një perceptimi nga buërë. Ne duhet të kuptojmë se sotë, jemi në emergjens komtare. Dhe ajo që e soli berishën si alternativ nuk është as gjithë tjetër, përvec se fuqia e këti 77 vjeçari politikani i cili prej 30 vitesh një kulisat, një rrugicat e mentalitetit të këti populli, si kur një skemat e reja dhe të vjetra të koridoreve të politikës këtu në tira. Pra janë shqiptarët, ata të cilët kanë vendosur kështu, sepse shqiptarët nuk besojnë se mund të ketë të rinjë apo të reja, sa do të shkolluar qofshimë, që të më poshtin këtë fuqin e mbi natyrshme që quhet Edi Rama. Ata e din shumë mirë këtë dhe po përpikën që të na tregojnë se e vetë mja mundësi për të bërë opozit në këtë vënd, e vetë mja mundësi për të bërë politik në këtë vënd, o është Sali Berisha, o është Edi Rama, o shiljërmetën. Disa gazetar kanë folur në për disa emisione dhe kanë thënë, po mirë, a ka alternativë, a ka mundësi realisht në këtë vënd, që fytyra të reja, figura të reja, të rinjë dhe të reja, të shkolluar, të arsimuar, të zgjuar, të mënëshur, të informuar, a ka realisht mundësi që ata të riciklohen, pra të, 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 të hidhen në fushën, në fush betejen politike, si produkt i ri politik, që do të siel një lojë avancimi sociokulturor dhe politik për shoqërin shqiptare, e vërteta është se do tjetë shumë e vështirë që kjo të ndodhë, edhe pse kjo është, nuk është e pa mundur. Do tjetë e vështirë sepse mendësia jonë si popullë dhe kultura jonë si popull, të regonë se në këtë vënd, nëse nuk je i fort, financiarisht, ekonomikisht, nëse nuk je biznesmeni madhë, nëse nuk je njëri me tarafe, nëse nuk je njëri i fuqishëm, ata njerëzit, po jo vetëm këtu, po në gjithë botë, njerëzit anojnë nga më të fortët, njerëzit anojnë nga fuqia, nga paraja, nga pushteti, njerëzit anojnë nga anon ari. E gjithë qështja është që Berisha i adoli të rimarë për dënë dhe të thyëj dyërt e blinduara të lullzim bravës tashmë të debutetit basha si pas preferences më të fundit të salibërshës. A i është takuar gjithashtu me Enkeled Ali Bejn, kërëtarin në detyr, si pas statutit partiz demokratik, është takuar me me të në cilësi e kërëtarit grupit parlamentar të partiz demokratike, dhe kaftuar të gjithë grupin e pështymës që të bëhen pjesë tashmë e partiz së bashkuar demokratike. Birisha mund të ketë të drejt si një lojtar i vjetër dhe si një dhelpër e vjetër e klasës politike shqiptare që i një mirë kulisat e këti vëndi. Arithmetika mund të detyroj atë që në pozitat e triumfatorit të bëjë ftes dhe të hap krahët për të gjithë duke thënë se aji dhe partia demokratike i kanë krahët e hapura edhe për ata që kanë pështyr, edhe për ata që kanë shar, edhe për ata që kanë gjuajtur me gaz lotë antarët e partiz demokratike në janarin që shkoj, edhe ata që kanë qarë me, me, drasa, me hujmë dhe me gurë kokat dhe i kanë përgjakur kokat e të moshuarve që kanë shkuar për sliruar partinë demokratike dhe njëri nga përfajsuesit e grupit të themelimit, rri të partijis demokratike, Zoti Flamur Noka e Dëgjova duke thënë se në Shqipëri janë falur gjakët dhe për dirisa në këtë vënd edhe gjaku është falur, është mëse e natyrshme që ne të falim njerëzit që na kanë sharë, na kanë fyrë, ofenduar, apo mund të kënë bërë një mitë zezat mene. E vërteta është që këtu ka një problem moral. Problemi moral me këtë qështje, edhe pse politika është imorale në pamjet parë, nuk duhet jetë e tilë, por kulisat e saj dhe mënyra se si ajo funksionon, politika është e ndyrë dhe imorale. Dhe ajo nuk është e tilë sepse vetë egzistonsi e til, ajo është imorale, sepse një, ata njërës që meren me të për arsye se të ndershmi të rinë anash dhe nuk angazhohen, ata e për cilin imoralitetin e tyre brunda politikës dhe politika nis e bëhet nis e shfaqet imorale për arsye të imoralitetit të njërzve që e përfajsojnë ato. Për këtë arsye, ne duhet përpi që mi të kuptojmë se Berisha kur i fton këta të bëhen pjesë, Saliani, Duma, Enkeleda Aliberaj, Gazmen Bardhi, e tjere, e tjere, a i bën logari në pozitat e triumfatorit që donë të grumbulloj gjdo lojzë zemërate sepse nesër i kap e di rama, bëjmë një parti tjetër, ose si pas Berishës mund t'i kap dhe jurikim, dhe mund t'hap një parti tjetër me ta. Mund t'i kap dhe kush do tjetër dhe mund t'hap një parti tjetër dhe kjo pa mundëson rikësimin e partiz demokratike në pushtet. Pra arithmetikisht, Berisha mund të këtë drejtë. Problemi është që këtu ka një nonsens që nuk shkonë Pse, sepse luftetarët që t'u gjëndën doktor në ditët e vështira, nuk mundet t'u thuhet atyre që këtat që më nga përshtyn dhe nga gjojten me gaz lotës jellës, dhe që nga solën policinë e diramas dhe nga qanë kokën me gurë, këtyre tani do t'u themi gjithë rikëthehuni. Këta do rikëthehen, të vjetëri do rikëthehen, ata që të rastuan opozitën do rikëthehen, atëherë luftëtarët do të mbeten së rishë jashtë, sepse nuk kam më vënd për qithë. Si zgjidhet kjo që Unë nuk e di si zgjidhet, sepse nuk jam asë përfajsuës i pëdës, asë ingarkuar me zgjidhet e halëve të pëdës, por problemi që lonë këtu, si mundet të hapësh dyërt njerëzve të cilët nuk njohin eksistencën të ndër, njerëz të cilët nuk pranojnë se ti eksiston, njerëz të cilët thonë ti e ke emrin non gratë, atëherë këtu për luhet një ditë shka të cilën ne duhet i ashtjerojmë shqiptarë. Ose, do të gjëndet një formul për bashkimin e të gjith elementve të opozitar. Por të përbalur me qeverin e cila po vrojton me qëtësi nga largë qëfar është duke ndodhur në kampin opozitar. Ose këtu kemi të bëjmë gjdo kush mund të dyshoj dhe mund të kalkuloj se Sali Berisha ka patur një skenar të para pregatitur me lulzim bashën dhe me grupin të cilët nuk lan gjë pa bërë, nuk lan gjë pa thanë, për të rikthyër vetën e ti në partin demokratike si pas një skenari që ua pamuncon Amerikanëve të kuptojnë se aji është rikthyër me marveshje, por duke kryuar para prakisht, një sken përplasje me lullzim bashëm, i cili nuk ishte as një mundësi të thonë të Amerikanëve jo dhe në këtë mënyrë duke kryuar dhe inskenuar një situatë një përplasje imaginare me lullzim bravën të cilin sot doktor Berisha nuk lejon në tja shajnë njëri pasi e përfundoj misionin mund kemi një përpjekje apo të gjithë të drejtën për të menduar qoftë dhe hipotetikisht se ky ka qenë gjithë një skenar të cilin po ta flisnim në fillim mund të dukej si konspiracionist. Dhe cili ishte skenari? Një dakordsi me bashën për të luajtur një film dhe një përplasje imagjinare në sytë amerikanëve dhe një dorëzim të bashës përballë mega makinerisë Berishjane e cila pa as një diskutim kontrolon opozitën dhe partin demokratike që është partia e ti. Dhe kjo nuk kam as një dyshim. Dhe i sa mbritëm sot në këtë skenar në të cilin lullëzim basha i thot jurikimit zojnë unë e bëratimen ju më latë në baltë unë nuk kam më fuqitë për balëm me doktore doktori letë të në PD, un po tërhiqem. Lulzimi tërhiqet deri në një moment të dytë, duke pritur që biologjia e doktor Berishës të shkojë drejt konsumimit të tërësor për arsye të moshës dhe duke pritur një moment të dytë në të cilin a i mund të synoj të rikësehet, apo do të bashkohet opozita për arsye aritmetike të cilat i bën mirë logarit doktori dhe e kupton se për të rikëthyër në pushtet dhe për të këthyër partinë demokratike në pushtet, i duhen plot 700.000 votë. Dhe sot janë duke folur të gjithë nëse këto 700.000 vota, a i mund t'i marë vetëm e konservatorët apo jo. Këto 700.000 vota nga do t'i marë, si do t'i grumbulloj. E vërteta është që interesimi i madh i doktor Berishës për disa emra të cilët nuk përfajsojnë asgjë përvecë se vetet e tjore. Nuk përfajsojnë asgjë përvecë se enturazhit Sorosian të cilin Berisha pretendon se po shulmon në Tiran. Këtë do të amarin vesh në ditët në vijim. Por ne, nuk në ndalon do të askush që të ngrem pyetje. Kush janë njerëzit e sorosit dhe të anti-sorosit në partijin demokratike? Dhe në qofë se sali berisha, do të marë njerëz të cilët i ka prodhuar Gjorë Soros dhe do të marë tek partia e re, tek i ti, cili është sensi logjik ndërmjet disa sorosianve të rikëthyre nën tyrele, nën tutelën dhe në autoritetin e burit e pushtetari të pushtetarit të forës a liberisha i cili lufton Gjorës Sorosin dhe që ka një përplasje të fort nënderi dhe egzistenciale me të sa i përket në ngratës. Ne duam të adim këtë që të atëfemi shqiptarve për ndryshe shqiptarët dhe ne dhe të gjithë bashk, kam të gjithë të drejtën të mendojnë, se kjo është një marveshje, që indirekt, në mënyrë indirekte, kryon mos besim, dhe i dhuron Ramës mandatin e katërt në të vesë. Populli Shqiptar është duke shpërthyër populli shqiptar ka mbritur pikën e vlimit të zemratës së tij. Në vitin 1789 mbretëresha e Francës Marie Antoinette dhe bashkëshorti i saj bënin jetë luksi bashk me obërtarët jetë shfrenuar. Ashtu si shbën paria tira Asokohe, e tiranës sot. Maria Antonet aso kohë në e Fransës ka thënë fjallën e sajtë madhe në qofë se nuk kanë bukë le të hanë biskota. Në qofë se nuk kanë bukë le të hanë biskota. Pjesa elitare e historianëve francezë kanë thëmë, se kjo ishte fraza që u bësh kak për ndezjen dhe shpërthimin e revolucionit francez, i cili u kurorzua me dërgimin në gjotin të mbretreshës Marie Antonet dhe bashkëshortit të sa njëta situatë është sot me shqiptarët dhe popullin shqiptar. Ata e kuptojnë që paria e tiranës u ka thënë në mënyrë të pa deklaruar, po nuk pa të të bukë hani Biskot. E vërteta është se sot kanë ndollur disa arestime të cilat kanë për qëllim të tregojnë se qeveria po bën përpjekje dhe po i dorëzon, po ja dorëzon drejtësisë së re spakut të të korruptuarit të saj. Madje një flet arresti është njoftuar edhe parlamenti për një deputet të Partisë Demokratike të Partisë Socialiste, i cili kërkohet të arrestohet si përfshir në aferën e incineratorëve. Ata duhet në thonë, janë duke në thonë, që këta peshqit e vegjël i kanë bërë korupcionin, e kanë konsumuar aktin e korupcionit, pa djenin e shefave të tyre. E vërteta është që këta peshqit e vegjël, përvec se idiot dhe të babzitur, janë edhe hutaq të kapur dhe vegle marioneta të cilat përdoren nga të mëdhejt dhe nuk din se ku hedhin firmën e tyre. Zyrtari një ministrije dhe nuk di se ku hedh firmën të ndë, po nga jeti, nga cila shpel ka ardhë dhe të kanë sielur aty nga cila shpellët kanë zbritur, nga cila nga cila nga cila grop të kanë sjellur, nga cila kënet të kanë sjellur në zemër tiranës të bën të veshën të, të veshën me pushtet, të futën ministri dhe ti ka pozicion kanë dhën stilo laps dhe nisi e hedh firma. Ti ku e hedh firmën tënde që thua zdigje? Të mdhejt lartë i detyrojnë këta të vejshlit, që të helin firmat, dhe ata dalin shëtisin. Hargjojnë, marin haracin, dërsa peshqit e vejshlit përfundojnë në burg. Dhe kur do të përfundojnë në burg, kjo nuk i dihet. Por, ju zotëri, është të vështirë, ti genjeni shqiptarët dhe të thoni, se ata i kanë hedhur këto firma pa djenin të uaj. Pa djenin e të mdhejve. Pa djenin e të parve të tyre. Ne nuk e besojnë këtë. As shqiptarët nuk e besojnë këtë. Dhe as kanë për të besuar kur këtë të, të atër. Dhe gjithë shka që ne duhet ngremë sot si pyetje, pyetja më e madhe që duhet a bëjmë sot është, a janë, a mund të mposhten këta njerës që kanë Ka shumë miliona euro korupcion në bisupe apo jo? Kjo është një përgjigje që duhet ta jep një. Se cili për jush e dik të përgjigje. Dhe se cili për jush duhet ta ketë vet një përgjigje për këtë. A ka mundësi që këta peshqit e vegjel të hedhin firmat e tyre? Edhe idioti më i madhë nuk e bënë. Po si ka mundësi të hedhësh firmën diku dhe ti të mos dish dhe të mos e kuptosh që nesër do të shkosh në burg zotëri. Nesër do të shkosh ke burguzi si shtot poplë. Nesër do të nëzirin për i hundësh ato euro dhe ato dolar. Që i ke fituar sepse paria dhe të mdhejt që të kanë vën aty dhe të kanë dhënë mundësin të fitosh dy lek, nuk lën shenja gishtërish të gëvëndi i krimit. Dhe ti si popull, ti si, si, si zyrtari ullët, që të duket vetja si kur ke mbritur majat dhe njës dhe hell firmat aty për qef, do të paguash sot. Do të paguash sepse ti përvec se je i korruptuar, je dyfish i korruptuar, sepse e dije dhe e bëre një gabim ke dëmtuar edhe shtetin, edhe vetën tënde, dhe dy fishna ke dëmtuar dhe ne duke na idiotizuar si pop. Dhe duke na treguar se firma jote u hodhë se ti e dje apo se ti nuk e dje. kush po e kontrolon loje në Shqipëri për para disa ditësh pas ka ardhur një shkrimtar Palumbo, Mat Palumbo ka ardhur dhe ka qenë i në Tiranë për promovimin e një libri kundër George Sorosit. Ky personazh që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i shoqëruar nga zonja Evi Kokalari, ka patur një takim në Tiran me Sorosian dhe me anti-Sorosian, të cilve u ka njoftuar, u ka dhuruar librin e ti që ka shkruar për Gjorgë Sorosin. Një pyetje e rëndësishme këtu në këtë dënd, linë sot dhe ajo është. Kush e ka siel zotin Malumbo, Palumbo në Tiran? Mat Palumbo. Kush ja ka bër aty agjendën? Dhe kush i tregon këti Amerikani, Republikan, në pamje të parë, se kush është Sorosian dhe kush nuk është Sorosian në këtë vënd. Kam një pyetje për zonjën Kokalari, e cila në një intervist televizive u shpreh dhe tha se reshti i parë i njerëzve që kishin dalë të presin palumbon ishin Sorosian dhe këtë kishte konstatuar populli si pasaj. Pyetja ime për këtë zonjën është me cilin autoritet zonjë ju vendosni se kush është e, uh, Sorosian dhe kush nuk është Sorosian në këtë vënd. Kush jeni ju cila është natyra e lidhjes tuaj me opozitën shqiptare. Kush ju delegon ju të drejtën për të përfajsuar rrymën antisorusiane dhe përse ju i shihni disa personaje dhe nuk i shihni disa të tjerë dhe përse ju e dërgoni si ndërtuese e kësaj agende mat palumbon të sorosianët më të përbetuar të Shqipëris, më të betuar të Shqipëris, duke u treguar reguar Shqiptarve se nuk keni lidhje. Unë do dëshiroja shumë që për të mirën e aksionit opozitar, edhe zonja kokalari, e shfaqur në ngushtësisht pran Sali Berishës, edhe Sali Berisha vetë, ti bëjnë disa shpjegime të cilat e ndihmojnë aksionin opozitar të ketë transparentës. Cili është misioni i zonjës kokalari? Cila është detyra e saj dhe kush e ka ngarkuar atë të shpërndaj të sera sorosizmi dhe antisorosizmi për luftëtarët aktivistët politikë në Shqipëri dhe në bitësh baza zonja i vendosë këto kriterë. Cilat janë kriteret, të cilat duhet të plotësohen që të konsiderohen njerëz të caktuar sorosian dhe të tjerë anti-sorosian? Unë i kam këto pyetje qartësisht me zonjën që nuk e njoh nga afër dhe personalisht dhe shpresoj që ata që e njohin zonjën t'i delegojnë këto pyetje, t'i bëjnë asaj dhe t'ja bëjnë edhe doktor Berishës. Sepse kjo do të ndihmonte që të mos kompromentohi stili i të bërit antisorosizm në Shqipëri, sepse edhe krijimi i inflacionit në antisorosizm e dëmton në rënd doktor Berishën, partin demokratike, të gjithë aksionin opozitar sepse Shqiptarët i kuptojnë mirë disa gjera. Kush jeni ju që vendosni se kush është sorosian dhe kush nuk është? Kush jeni ju që vendosni se kush është sovranist dhe kush nuk është? Në bitë shbaza dhe në bitë shkritere, di kush është sorosian dhe antisorosian. Në bitë shbaza dhe në bitë shkritere, në bitë sh njësi matëse, matët sovranizmi, e djastizmi apo konservatorizmi i dikujt. Pasi, zonja kokalari të cilës uni i drejtoj këto pyetje dhe të pasionuarve pas zonjës, kam vënre se kam marë për sipër të përfajsoj dhe të marë drejtimin e këtijë, e kësaj rryme e cila po përdoret në Washington për të hequr në ngratën e Saliberishës dhe si pas dëshmisa e vikokalarit, është ajo që ka dalë në mbrojtje të Saliberishës ditën që aju shpalë në ngrata dhe polobon fort të kërë republikanët në Amerikë duke u treguar atyre dhe duke u kërkuar atyre që të ushtrojnë presion ndaj administratës së partiz demokratike pra të majtës Amerikanët, administratës Biden dhe sekretarit të shtetit Anthony Blinken, të cilët kanë zjerë urdrin për në e Sali Berishës. Ku po shkon opozita ashtë sorosiane apo antisorosiane, apo tashme që e morëm nuk du të flasim më për sorosin, apo nuk ka asë një problem të bashkëpunosh me sorosian 24 karac në një aksion të ri politik sovranist që lindi si nevoj për të rikëthyër dignitetin e Sali Berishës, por edhe për të rikëthyër sovranizmin dhe antisorosizmin pasi Gjorgë Sorosi uh, përfajson të keqen më të madhe që i ka ndodhur këti vëndi. Do doja shumë miqësisht që të gjithë ata që kanë akses të këpersonajet e si për përmondur, letja për cilin këto mesaje Zonjës Kokalari, Zotit Berisha dhe të gjithë atyre që po dirigjojnë frymën sovraniste në vëndë, të na tregojnë cilat janë kriteret dhe mbi çfarë baza vlerësohen njerëzit si sovranist, djathtis dhe antisorosian dhe cilat janë njësi të mace që ti bëjmë edhe në llogarit nga shtëpitë tona, se si po i bëni llogarit ju dhe nëpërmjet kësaj mënyre, nëpërmjet kësaj aritmetike të kuptojmë edhe strategjin që keni zgjedhur, lojën që po bëni dhe skemën që po bëni, sepse si antar apo si si njerez, si aktivist politik, si leksuos, si analist, ne kemi dëshirë t'ua shpjegojmë shqiptarve këtë. Ku po shkojmë? Dhe a mund të luftohet Sorosi duke luftuar Sorosi në Shqipëri dhe duke mbështetur politikat e Sorosit në vende të tjera të botës? Kjo është një pyetje tjetër për Sali Berishën, të cilën shpresoj që ai të akthej shqiptarve në një moment që do të ketë mundësi. Ashtu si që ju thash në fund të bisedës, pra në pjesën e dytë të bisedës dhe të fundit, unë do dalë të flasë pak për zhvillimet e rëndësishme në Ukrajinë. Sot ka qenë një marveshje, ka që patur një takim shumë të rëndësishme në Stambol për të quar bisedimet për para, bisedimet e E, paches në dërmjet Ukrajinës, delegacioni Ukrajinës dhe i Rusis. Kanë qënë të pranishëm sot në një ftes, në një trez të ftuar nga presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan, i cili si pas gjasave është personajji që ka marë uh, miratimin e të gjitha palve për të qënë negociatori apo kujdestari i një ujdi e ndërmjetë Rusis dhe i Ukraines, dhe për këtë arsye Turqia është duke u shfaqur shumë e fort dhe shumë e angazhuar për të afruar dhe për të partuar palët. Sot kemi patur pas disa luftimeve të forta në zonat e e, e në rrethinat e Kievit, sot kemi patur bisedimet e radhës në Stamboll, ku ka patur një lloj optimizmi të shprehur nga presidenti turk Erdogan, i cili ka thënë që kemi arsye për të qenë optimist uh, për arritjen e marrveshjeve përfundimtare edhe pse ajo është më sa duket ende e largë, uh, kemi një njoftim të uh, Financial Times i cili thotë se rusët kanë qenë dakord apo kanë pranuar, janë dakordsuar me një status uh, të Ukrainës uh, që e lejon Ukrainën të antarsohet në bashkimin e Europian, por një kohësisht e lëtë të zhveshur pra në një status politik, me status politik antare e bëhes, por me status ushtarak neutral, pra e qarmatosur. Duk dhenë garanci kështu pra për sigurin dhe për frikrat e rusis për sigurit ushtarake, Mendohet se delegacioni i Ukrajines ka kërkuar gjithashtu që të shkohet drejt një faze për mbyllës dhe finale të bisedimeve, qka nuk mund të kryet si pas delegacionit Ukrajines pa një marveshje apo pa një takim dërmje dy presidentve, presidentit Putin dhe Zelenskit, por Ministri Jashtëm Rus Lavrov, ka refuzuar diçka të tillë dhe ka thënë që ne nuk kemi asnjë arsye që të bëjmë një takim ndërmjet Zelenskit dhe Vladimir Putinit në një moment si ky pasi ne nuk kemi ezauruar mjaftueshëm të gjitha etapat e tjera të bisedimit dhe kjo e bën situatën shumë të komplikuar. Duhet ende kohë për të shkuar tek takimi ndërmjet dy presidentëve ka thënë ministri i jashtëm Rus Lavrov çka tregon se rruga për tek bisedimet do të vazhdojë të jetë ende e mbushur me gropa dhe ende e mbushur me klauzola ka patur mos mosmarrveshje lidhur me statusin e Krimes lidhur me uh, detajet dhe teknikalitete të tjera që lidhen me uh, pavarësin apo njohjen si toka ruse të zonave të të, si, zo, si Republikat Pavarra të zonës të Donjeskut dhe të Donbasit, kemi patur luftime dhe tërheqe të trupave ruse nga zona e, Irbin, pra e, zona 17 km rreth Kievit, të të, me sa duket trupat të ruse janë tërhequr, e, janë tërhequr taktikisht apo strategjikisht. Kjo mbetet për ditet të parë në ditët e vijim, por duket qartë që ka patur një tërheqje, me sa duket Rusia ka probleme, ka probleme edhe në logistike, lidur me furnizimin e, e tankeve të saj, lidur me, ush, me furnizimin e ushtrisë të saj, me ushqime dhe me karburan, dhe sot janë shfaqur në shumë media ndërkomtare, por edhe në media pra në Rusisë, që uh, ushtarët rusë ka njësur të transportojnë patate mbi tanket rusë, që ka të regon që ka dhe, ka dhe probleme ushqimi, ka dhe probleme të furnizimit më ushqim, dhe kjo ka bërë që të, të tërhiqen nga, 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 nga këto zona tashmë të shliruara nga ushtria e Ukrajinës. Dhe i kur do të shkoj kjo, apo dhe i kur mund të, mund të, ku mund të zgjaten këto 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 zhvillime ne nuk e kemi të qartë shumë, por kjo do të kuptohet në orët, në ditët dhe në javët në vijim. Një gjë është e sigurt që përplasja është ende në ditët e saj e, të nxehta. Përpara disa ditësh un kam qen shumë pranë zonave të konfliktit, kam qen edhe në Budapest kam qenë në një vend sovran të lirë, kotërsisht kotë të çliruar nga nga Covidi, nga masat, nga pandemia, nga të gjitha këto uh, zhvillime që kanë lidhje me me këtë tmerrin e madh të flamës dhe kam mundur të kuptoj ë uh, se ditë të tjera të vështira na presin. Unë nuk kam dëshirë as të përhap panik, as të përhap frikë por ne duhet jemi realistë dhe duhet të shohim të vërtetën nësë. Shumë lider botëror, shumë drejtues të rëndësishëm të botës, kanë thënë që një val urije në pret të gjithë, një val mungese e ushqimit në pret të gjithë. Kush do të paguajnë të parët të parët do të paguajnë shtetet e dopta dhe të pafuqishme. Kreu i jo OKB-s Guterres ka dalë me një fjalim të jashtë zakonsh, cili në me manifestin komunistë të Marxit dhe të Engelsit, ku thotë punëtorë, ku thuhet punëtorë të gjitha vëndeve të botës bashkohoni. Guterres ka dalë dhe ka shpjeguar dhe ka thënë qërtsishtë. Se, uria do të kap vënde shumë të ndryshme, të larmishme, veç anërishë të vënde dhe dopta, do të preken nga një uri e madhe buke, a një kriz e madhe buke, për arsyet të krizës e grurit. Dhe ne vërtetësisht mund të shkojmë drejt një epoke krizët e re, e cila do të na diktojë të gjithë një përballje të re me një jetë të Ne duhet të përgatitemi të gjithë për këtë moment të vështirë. Sepse sipas Guterres do të përballen të parat me urinë vendet e dopta dhe të vogla dhe vendet e varfra. Dhe sot të gjithë ekspertët kanë thënë se të mëdhejt e planetit nuk do të lejojnë që gruri dhe buka të shkoj për të vejgjlit, për para se të mbarojnë dhe për para se të shuhet uria e të mdhejve. Dhe ne duhet jemi gati për këtë moment të gjithë bashkë. Politikat shtetërore, politikat lokale, politikat e vëndeve të vogla të varfa, duhet të marrin masa urgjente për të vënë në eficiencë që të munden, prej mundësive të prodhimin vëndës. Sepse, ky është një projekcion që e kam dëgjuar nga njërës të rëndësishë. Të kësaj botë. Në apret një uri dhe një kriz e madhe buke, për shkak të luftës, për shkak të goditjes, së dy depove më të mëdha të grurit të planetit, Rusia dhe Ukrajina. Dhe nuk mundemi të jemi të pavë mëndshëm dhe i kësaj. Kjo uri mund të ketë pas zhvillime dhe konseguencat tjera të rezikshme që lidhen me pandemin, me plandemin, me viruset të tjera të mistershme që po vinë vërdal dhe të cilat po njoftohen çdo ditë në televizion. Çfarë mund të bëjmë ne për këtë? Ne kemi detyr t'u a themi njerëzve se çfarë po ndodh besnikërisht. Ne kemi për detyrë t'i bëjmë apel edhe njerëzve të ndershëm, edhe hajdutëve që kemi mbi krye. Merrni masa sa nuk është të vonë, sepse jemi shumë pranë zhvillimeve të mëdha, për prej të cilave të veçlit e botës do të preken më shumë se të gjithë. Një kriz e madhe urien a prej të gjithëve dhe duhet të jemi pranë njëri tjetërit, duhet jemi pranë të pafuqishmëve, pranë shtresave në nevoj, sepse këtë thot analiza botërorë, Fjalimi i ditës i fundjavës së presidentit amerikan Biden në Varshavë ishte i tregues i qartë se shtetet e bashkuara të Amerikës do ta vazhdojnë edhe për një kohë të papërcaktuar qartë konfliktin me Rusin dhe me Vladimir Putin. Kjo u lexua qartë tek fjalimi i Joe Bidenit i cili ndër të tjera tha se Moska dhe Rusia dhe populli rus nuk duhej më të drejtoheshin nga kriminali Vladimir Putin. Si pas Joe Bidenit, kjo duhet të përfundot. Ka reaguar me njëherë Kremlini duke i kërkuar Bidenit të tërhiqet dhe të kërkoj falje, sepse kjo është një ndërhyrje flagrante në punët e brëndshme të Rusis, dërkoh ka shpejtuar shtëpia e bardhë, e cila duket qartë, që është edhe ajo në turbulenca lidhur me atë që farpondodhë dhe lidhur me vendimarin e saj strategjike për të ardhmen e interesave strategjike të shëbëave, por edhe të konfliktit me Rusin, pasi, shtëpia e bardhë ka vrapuar me njëherë të thot pas deklaratës e Joe Bidenit se ajo ka qenë një deklarat e interpretuar keq dhe se presidenti Amerikan nuk ka dashur të ndërhyjt e këpunët e brëndshme të Rusis, por ka thënë që Putini nuk duhet a qeveris më Rusin, ka dashur të thot diçka tjetër të cilën nuk duhet ta interpretojnë asë rusët dhe asë kusht tjetër si një përpjekje e shtetëve të bashkuarët Amerikës për të bërë pjesë apo për të, të ndërhyrë në punët e brëndshme të rusis. Kjo të regon qartësisht se vetë vendimarja Amerikane është turbolente në këto momente, sepse në njërin krahë presidenti Joe Biden jep deklarat dhe thot, Rusia duhet të shpëtoj për e Putinit me njëherë për e këti krimineli, për e këti vrasi, për e këti njëriu që ka kryrë krime kundër njërzimit, dhe me njëherë pas deklaratës e presidentit Amerikat, del shtëpia e barë dhe zëvënsja shtëpis barë, dhe thot me njëherë se presidenti Amerikan nuk ka dashur të thot atë që keni kuptuar ju. Kjo të regonë qërësisht se vendimarja Amerikane ose është duke luajtur me politikën e shkopit dhe të karotës, pra edhe shtërëngo edhe liro, por mund të reguji gjithashtu se vendimarja strategjike për të ardhen e këti konflikti ndërmjet shëbave apo përëndimit dhe Putinit me sa duket nuk do të mbyllet shpejt. Dhe është një vendimarje e cila kalon në zona shumë turbulente. Dhe kjo në bënd të gjithve të mendojmë thelsisht se sa mund zgjas kjoj konflikt dhe deri kur mund të zgjas në ndritën e një tjetër zhvillimi shumë të rëndësishëm i cili thot apo të cilin Putinin nuk humbet as një rast pa e përcilur të këmasat dhe që është ose fiton Rusia luftën e saj në Ukrajin, ose letë mos jetë bota. Ky është një kërcenim i drejt për drejt, të cilin Amerikanët po e marin në nënvëshgjim dhe Rusët po e përdorin si një kam apo si një kërcenim të madhë të fundit, duke thënë o fitojmë, o marim atë që duham prej Ukrajinës, ose mos qoftë i gjithë planeti. Dhe ky është një kërcënim i hapur për luftë bërthamore. Drejt ku do të shkojmë? Si do të mbyllet kjo histori? Ë, si do të vazhdojë strategjia amerikanëve? Cila do të jenë konsekuencat e takimeve në Stamboll? Cila do të jetë rezultantja e ndërmjetësimit të Turqisë dhe rolit që po merr presidenti Erdogan? Cila do të jetë e armja e përplasjes në teren, a është tërheqja e trupave ruse, tërheqje strategike, apo taktike, një lajmë tjetër shumë e nësishëm nga tereni që vjen, është se Rusia ka patur humbje të mda në tanke, dhe kjo ka bërë Vladimir Putinin që shumë nga tanket të saj, ti nga rkoj me, me municione luftarake, por duke i zëvëndsuar tanket me forestrada 4x4, sepse humbja e një sasi e ka ishtë ma dhe tankeve dhe të njerëzve është duke shkaktuar humbi të mdha në logjistikën e saj ushtarake dhe luftarake, nërsa humbja e foristradave mund tjetë më e letë dhe më ka përduishme. Pra më e përfishme dhe më e më, më kapshme për më e përbalueshme nga ekonomia ruse e cila duket qartë. Një zhvillim tjetër i rëndësishëm është në botë se po bëhet lufta e madhe e monedave, Kina po përpichet fuqimisht që të bëj të fusë në loj juanin, duke e bërë një pjesë të, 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 të marveshjeve të rektare, apo të, të marveshjeve të biznesit me vëndet e tjere cilat blenë sasit të mdha dhe të konsideruash me madhe rrës shpresaj. Rusia po bënd tentativa gjithashtu që të përdorë rublën, e cila po po shkon në pikjat dhe ditet e fundit të përdoj rublën për të shqitur gazin dhe naftën e saj, pra po njës edhe njëherë kjo përplasja e monedave e, që të regonë që do të kemi edhe një turbulens tjetër ekonomike sa i përket pjesës e, luftës e monedave dhe luftës e, së përgjakshme ekonomike e cila pa asë një dyshim ka ndikime dhe konsekuencat e saj në përplasjen Uh, luftarake në tokë, si do të shkojnë zhvillimet në këtë mbetet për të parë dhe për të analizuar, do të jemi bashkarisht uh, ditën e ejte në 19.30, si gjithmon live këtu në NTV Televizion për të parë zhvillimet e tjera. Dhe për para se unë uh, t'ju flasë uh, dhe të bëhem gati për t'i dhenë për mbylljen këti emisioni, ashtu si që ju pata premtuarë, Unë do të marë një uh, pyetje ti ja përgjigje nga Zoti Sami Murati. Uh, Sami Murati më ka bërë një pyetje dhe më ka thënë, janë disa pyetje për a shumë kanë ardhur, por unë do të marë disa për e tyre. Uh, Zoti Sami Murati më thotë, Këshnik, si munden shqiptarët që ta më poshtin këtë kopollë anti-shqiptare, qënë e qeverisë Shqipërinë dhe shqiptarët prej 80 vitesh, a mundeni ju të abashkoni inteligencën shqiptare, ju pra dhe pësha inteligencën shqiptare për të, dhe a mund të shpëtoj Shqipëria prej kësaj kaste politike. I dashur, Sami, unë për para disa ditësh kam qënë një Shqipëris ashtu si që kam njoftuar dhe në dërtë të tjërët kam takuar me disa shqiptar, me një zonë shqiptare e ndërta, të cilës unë i bëra të njëtë në pyetje, apo që shumë për e njerëzve të interesuar për vendin tonë, për Shqiprin, shqiptar, sigurisht, a jemi për balë një kaste që nuk kemi ne fuqit anë poshtim, a ka fuqi dhe energji këj popullë të rinë bledh inteligencën e ti për të shpëtuar vëndin nga ajo që samiu inderuar e quan një kast që qeverisë Shqiprin prej 80 vitesh. Ida shurë sami. Për të rënë shkurt, kjo është pyetja dhe dilema më e madhe e Shqipris. Po ka fuqi mundësi dhe egzistojnë të gjitha energjit vullnetet dhe dëshirat që kjo vënd të bëhet dhe unë këtë e kam parë të këshqiptarët në Shqipëri dhe të këshqiptarë adetar patriotë dashamirës të cilët umbushen sytë me lotë sa po gjojnë emër Shqipëni dhe Tiran, ka njërës që përpichen luftojnë dhe duan që kjo të ndonë që inteligenca shqiptare brënda dhe jashtë vëndit të grumbullohet dhe të pastrojnë lumin Por qëfar ndodhi, Dashur Salmi? Lumi ka blokuar shikimin e njerëzve dhe ka dhon një cip, një perde ndërmjet njerëzve të mirë dhe ndërmjet shpëtimit, kauzave të vërteta. Kjo shtres që është lumi i Shqipëris janë militant, të verber, interesagji, njerëz që kanë rinë tërë ditë në rritët sociale, duke sharë, duke pështyrë, duke folur, duke anatemuar gjithë shka të rejë që lindë. Këta janë lumi, por lumi është vetëm një shtres e vogël, e cila ka është vendosur në formën e një perdeje, por ata nuk janë të gjithë shqiptarët. Shqiptarët kanë ende brënda tyre njërës të mahnitsh, njërës të jesh zakonsh, njërës që e duan këtë dhënd. Por, kjo shtres e lumit nuk i lejon ata të dalin në si të shfaqem dhe të marri në dorë fatet e kombit dhe të adheut. Shumica e këti vëndi, shumica e këti populli, janë njerës të mrekulueshëm, të mahnitëshëm, të jashtë zakonëshëm, të pastër të ndershëm, që e duan vëndin, e duan Shqiprin, e duan të bukuron, të mirën, të drejten, dhe po arratisen zdo ditë. Sepse, kjo shtres e vogël e lumit, është duke imbajtur pengë. Duke punuar të gjithë bashkë, media, intelektual, gazeta, portale, shkrimtar, poet, inxhinier, mjek, doktor, çfarë janë brenda Shqipërisë, në trojeve shqiptare, në diasporë dhe kudo ku janë në botë? Ne të gjithë bashk. Duke i dhënë dorën njëri tjetri duhet ta çajm perden e lumit dhe të mbërrijmë të këshumica e shëndosh e këti populli, të jash zakonqëm, i cili jo rastësisht paracitet nga propaganda e regjimit dhe e establishmentit si një popullum. E vërteta është i dashur Sami, se këp popull nuk është lum, por është një shtres e hol e lumit që nuk lejon që pjesa e pastër dhe inteligente e kombit të bëhet bashk apo të dalë në si përfaqe. Unë ti dhe ne të gjithë bashk kemi dhe tyrë të japim dorën njëri tjetrit dhe ta qajnë të, të gjithë bashk perden e lumit që është shumë e dobet, shumë e brisht, është e brisht si rjeta e mërimangës dhe të tregojmë këti popullit të mahnitëshëm, që nuk ka pasur fuqinë e egzistencë për gjatë gjithë historisë, nuk ka pasur fuqinë e botë të asimiloj, të shdukë, të shfarosë, dhe ne do të egzistojmë për i nata të që nuk na duan, apo për i nata të që duan në shruen. Dhe këtë popull ka brënda vetës, shumë energji të pastra, shumë energji të mëdha, shumë energji uh, të cilat uh, e duan Shqipërin, e duan vëndin, e duan një të ardhe më të mirë për këtë vënd. Por, është shtresa, është perdja e lumit të cilën e kemi detyr kombëtare, shoqërore, politike, të gjithë bashkë, që ta më poshtim, ta qajmë, dhe ta thyen. Një pyetje tjetër që më ka ardhur nga, kështu që duhet të jesh optimist i dashur Sami dhe un jam shumë optimist që do të ketë sepse shoh çdo ditë, shoh çdo ditë njerëz, njerëz ë të cilët punojnë për këtë vend, qajnë për këtë vend, lotojnë për këtë vend dhe sa i përket pyetjes së zotërisë tjetër, që kush i bën listat e anti-sorosianve në Shqipëri besoj që e kam ezauruar edhe këtë përgjigje gjatë minutave të fundit bisedës, shkojmë bashkarisht drejtë fundit të bisedës, ju kërkoj të gjithë ju falenderoj të gjithë për kohën që ndani me mua ju falenderoj të gjithë për shpërdarjet që i bëni videos në mënyrë të jarë ju jam shumë mirë njohës për këtë, juftoj gjithve të na vini në, na bëni uh, subscribe në kanalin ton në Youtube, në të televizion në Youtube, mos arroni, dhe kërshnik Osmani gjithashtu në Youtube, mund nga bashkoheni në faqen e, e Facebooku të në të televizion fanpage, këtu në Facebook, edhe në Instagram, Këju mund të ndishtëni zhvillimet e ditës dhe njarët të tjera të cilat të ndodhin nga minuta në minut, dhe deri të ejten në 19.30 qofshi të gjithë në, në kujdesin e Zotit dhe mirë të akofshim bashkarisht në pulë 7 këtu në NTV televizion për të tjera zhvillimet e rëndësishme që do të ndodhe në orët në vijim, dhe për tjera zhvillimet e rëndësishme nga bota, zhvillimet cilat kanë dikim të drejt për drejt të kjetët tona, të politika jo në vogël, e cila është drejt për zdrejti fuqimisht e ndikuar dhe e diktuar nga nga, nga këto zhvillimet më dha. Mos haroni edhe njëherë lutje nga zemrat të sinqert. Nuk e qajmë do të vetëm këtë histori, për ta qarë këtë histori. Pra, për të bërë gjithë se cili dhe që mund të të bëjë, ne duhet që këto mesaje ti përhapim sa më shumë. Në qofë se ti nuk bie dakort me mua, sigurisht fike kanalin, fik kreshnigun dhe kalok e diqka tjeder dhe thuaj unë nuk jam dakort me ty, sepse ti po ja fut kotë. Përsa, ju të tjerët që bini dakort me këtë që po them, dhe që mendoni një loj si mua, kështu si që po e bëj unë, ka që sa kam unë mundësi të bëj, të ndërgjëtsoj njerëzit. Këto që po e bën kë kanal televizim, këto që po e bën uh, faqa i me Facebookut, ka që janë fuqit dhe mundësi të mija më bëj edhe ti a sa ke mundësi, duke e quar këtë mesaj, të këmiqë dhe të kësho këtë tu, në qofë se mendon, se ata duhet i dhe gjojnë këto mesajë. Bashkë nga të mirë me u të ejte në 19.30 këtu në nëtëve televizion me pull 7. Ju falem